Për herë të parë, Kosova do të ketë të dhëna për dëmet e luftës. Ato do të mblidhen bashkë me regjistrimin e popullsisë. Njoftimin e dha Kryeministri Albin Kurti me 2 prill. Qytetarët do të mund të deklarojnë dëmet ekonomike, shumat e pronave të shkatruara, si dhe dëmet në njerëz, familjar të vrarë, të zhdukur, të plagosur apo të burgosur. Më saksish kjo periudhë përkufizohet prej 28 shkurtit 1998, pra Qirezi e Likoshoni, deri me 12 qershor 1999. Mbledhja e këtyre të dhënave do t'i hyjë shumë në punë Institutit për hulumtimin e krimeve të luftës. Na mundson me ditë pak a shumë që në momentin kur ta bëjmë harxhimin se në cilat pjesë me i fokusu hulumtimet tona apo interesimin ton për mbledhje të dëshpive për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë, qofshin krime kundër njerëzimit apo krime ekonomike. Kjo database, që presim të na dhurohet apo dorëzohet nga ana ASK-s, do të ketë një vlerë të veçantë, sepse na ndihmon që përveç si më thënë zhvillimit të analizave krahasimore me të dhënat ekzistuese që janë. Regjistrimi fillon nga e premtja e 5 prillit dhe zgjat deri të premten e 17 majit. Në Agjencinë e Statistikave të Kosovës thonë se përgatitjet për këtë proces janë finalizuar. Familjet kur të intervistohen do ta kenë dhe një pyetësor të veçantë që është pyetësori R4 që do t'i deklarojnë dëmet që i kanë pasur gjatë luftës. Përveç banorëve në Kosovë e atyre jashtë si dhe dëmeve të luftës, regjistrimi do të përfshi edhe ekonomitë familjare, shtëpive, banesave e patundshmërive të tjera. Të dhënat preliminare nga ky proces pritet të dalin 3 muaj pas regjistrimit në teren, kursa ato finale 9 muaj më vonë. Për hir të fundit, regjistrimi në vendin ton ishte bërë në vitin 2011.